Dhimbje, lot, viktima, të lënduar dhe shtëpi të shkatëruara. Vetëm me këto fjalë mund të përshkruhet ngrysja e sotme e tetovës dhe rrethinës pas përmbytjeve të mëdha, të cilat i përfshin fshatrat nga Shipkovica e deri në Reçic, e të cilat morën së paku 4 jetë. Pas një nate të tmerrshme, banorët e Shipkovicës në mëngjes i kanë parë dhe skenat ku oborrët e tyre ishin të mbushura me gërmadha deri në 2 metra, automjete dhe traktor të mbuluar, të cilat uji i kishte bartur me vete me qindra metra. Pas angazhimit të shtabeve të emergjencës, ushtrisë dhe ambulancave, të cilat kanë liruar rrugët për qarkullim, më tepër e tronditur ka mbetur familja Ahmeti, e cila ka 2 viktima, një djalë 2 vjeçar i cili veç më u varros në varrezat e fshatit dhe vajza 5 vjeçare, trupi i të cilës ende nuk është gjetur. Babai i dy fëmijëve, Afrim Ahmeti, thotë se kur kanë filluar rreshtet e mëdha, ai ka qenë në punë, ndërsa bashkëshortja e tij ka mundur ta shpëtoi vetëm djalin 3 vjeçar, ndërsa nga duart i ka ikur djali tjetër 2 vjeçar dhe nuk e ka parë se si është zhdukur edhe vajza. Kur ka marrë shtëpi, gruaja do ku mundu t'i shpëtoj e fëmi, fëmin e vogël e ka mund të nxjerë, kur ka kthi, ta marrë fëmin tjetër, veç ujti ja ka përmbit fëmin më të vogël. Fëmin e ditë e kam shnosh e mi, ka disë lëndime, po si janë serioze se kishtë ekip mjekësor. Kurse vajzën këta djemë këtu, të të shrisë të direktorati për shpëtim. Dhe këto familjarë dhe bashkëfshatarë mundona me gjithë paktën, me ndojë s'kam shpresa ma situatë që ka e shokë këtu, se ndoshta fëmi e kam gjatë. Po të paktën me mëndimu fëqia punëtore dhe fëqia e Zotit dhe me gjithë kufamën e fëmisë. Banorët e Shipkovicës thonë se pjesa më e madhe e shtëpive janë të dëmtuara, ndërsa disa prej tyre janë shkatëruar të rësisht dhe janë mbushur me rërë dhe mbeturinat të tjera, të cilat i ka sjell ujë i rrëmbyeshëm. Keni gjohë e pa përshkruhme, si që shifni edhe vetë, mund të këpni me kamerën tuaj, ja katastrofe madhe, katastrofe që së ndalet. Ndodhe këto vërshime jashtë zakonisht që ne nuk i kemi pa asnjëherë. Generata jeme nuk i kemi ashtu. Nga këto përmbytje, dikujt nga banorët e Shipkovicës u janë shkatëruar të rësisht edhe shtëpit. Këtë fate kishte familja e Ramiz Muratit. Ai dhe bashkëshortja e tij tregojnë para kamerës ton hallet dhe skamjen që e kanë pasur prej vite më parë, shtëpinë të për të vjetër, por edhe fëmijët jetim të djalit të tyre. Çi të bëjmë me këto 3-4 familje, përshem me këto fëmijë, nëna u ka vdek. Po çova çfarë gjim ndodhi në dojaja çe. Mërënda shemot që i këmë pas do makina, më ndoj cevat, novitorat të ndreqa, që të i sajpri, qeshmat të ndreqa që të janë këjtë, këto i ndreqa i dritova, vlajtëm, ne e thashe, u do rajë sajpri, të i rajë fujti. Ma herë, ma pak do të toqin të shpeja të reja në kërë shëgjetë, do të toqin se do më pak e shpeja, se e janë cahë, të ishe moqë me është 1900. Se di që të pojmë, se di s'ka. Me di fëmi jam, e një fëmi të mi kam, pa shpi jam, ullët në ve, asë në tim socialis marëm, asë kur kush nuk në animon, ku nisin s'ka, që që kësha si në shohë, që shtojmë, katastrofi. Edhe për kundër gërmadhave në të cilat ndodhet fshati, banorët e Shipkovicës pas namazit të i qëndis, i kanë varrosur 3 viktimat të cilat u shkaktuan nga përmbytjet, djalin 2 vjeçar të Afrimit, vajzën 14 vjeçare Anisa Muaremi dhe 83 vjeçarin Hashim Fatlia, ndërsa vazhdojnë kërkimet për gjetjen e trupit të vajzës 5 vjeçare, e cila është viktima e katërt. Ata u bëjnë apel institucioneve të shtetit dhe atyre lokale që të vazhdojnë të ndihmojnë, ndërsa kanë falëndëruar të gjithë ata që kanë ofruar ndihmë edhe gjatë ditës së sotme.